Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ këtu në Alpo Televizion. Do të ndalemi tek takimet elektorale të kandidatëve në Gjirokastër. Drejtuesi politik i PS-s në qarkun e Gjirokastrës dhe kandidati për deputet Bledi Çuçi ka vjuar takimet elektorale në Memalijaj. Çuçi është ndalur tek investimet që janë bërë në zonë, ndërsa në zonat të tjera kanë nisur disa projekte të rëndësishme, siç është ai i ujësjellësit me vlerë 4 milion euro në Krahës. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun Gjirokastër dhe kandidati për deputet Bledi Çuçi ka vjuar takimet elektorale në Memalijaj. Gjatë një bashkëbisedimi me banorët, Çuçi foli për investimet të tjera, unaza, shëtitoria dhe qëndra multifunksionale që do të nisi në këtë qytet pas rehabilitimit të plotë të sheshit. Fakti që Partia Socialiste vjen pothuajse me të njëjtin ekip që ka qenë në 2017-ën për të kërkuar vot në 2021-shin tregon që Partia Socialiste është parti që i mban premtimet dhe është parti që ka krijuar një raport përgjegjshmërie dhe të sinqert me njerëzit. Dhe pikërisht janë rezultatet ato që na bëjnë të jemi tillë. Janë projektet që i kemi në vazhdim dhe në financim të siguruar që na bëjnë tillë, është vizioni jonë për të ardhmen dhe në fund, por për garancia, janë njerëzit e skuadrës tonë. Gjithë sondazhet që bëjnë qoftë edhe kundërshtarët tanë, pra qoftë edhe opozita, të gjithë sondazhet të tregojnë që forca e parë më e votuar në Shqipëri sot mbetet Partia Socialiste. Dhe ky është fakt. Nuk e fshehin dot as ata, pra as opozita nuk e fsheh dot. Që ne jemi forca e parë që votohemi nga shqiptarët. Por pa diskutim ne jemi të pakënaqur sepse nuk kemi si të kënaqemi kur e kemi akoma qarkun e Gjirokastrës apo dhe gjithë Shqipërinë në kantier, ku kemi akoma shumë punë për të bërë dhe kemi akoma shumë projekte që duhet i çojmë deri në fund. Dhe prandaj kërkojmë nga Memalia, nga qarku i Gjirokastrës edhe nga gjithë Shqipëria, kërkojmë që të marrim një vot për të krijuar një majorancë absolute në mënyrë që të qeverisim të vetëm pa patur nevojë të bëjmë koalicione. Çuçi theksoi gjithashtu faktin se Shqipëria është ndër vendet e vetme në rajon që ka nisur vaksinimin masiv të popullsisë, fal leadershipit Edi Rama dhe punës së qeverisë. Në vazhdim të takimeve, Çuçi u ndal në fshatin Kalivaç, ku foli për investimin në rrjetin e shpërndarjes së energjisë elektrike. Jemi në momentin ku ne do ndërhyjmë seriozisht për të bërë një revolucion përsa i takon linjës transmetimit dhe të gjitha atyre ndërhyrjeve që do duhet bëhen për të pasur energji elektrike në cilësi, pra aq sa duhet që mos na digjen aparaturat, edhe pa diskutim, pa ndërprerje në asnjë sekond. Nuk mund ta mohohet ne socializve, është që ne kujdesemi dhe ne e kemi vëmendjen ke njerëzit pavarësisht në çfarë periferie janë. Në fshatin Lulzim të Krasit, Çuçi përmendi investimin rreth 4 milion euro për ujësjellësin e të gjithë zonës. Punimet për këtë investim kanë nisur tashmë. Kjo është një dëshmi e drejtë për drejtë e vëmendjes dhe kujdesit që ka pas i gjithë ekipi i Partisë Socialiste në qeverisjen jo vetëm gjithë Shqipërisë edhe qarku Gjirokastër, por në veçanti edhe me Memalijaj. Më pas, kandidati për deputet dhe drejtuesi politik i socialistëve u ndal në fshatin Ivica të Tepelenës. Ivica është një shembull i gjallë i ndryshimit, i transformimit tërësor që ka bërë ky fshat në funksion të turizmit. Ky shesh që jemi këtu është një shesh i mrekullueshëm, e gjen rrallë në Shqipëri. Është një vica, është një nyje ku tashmë do shkohet në salari si njeri me asfalt, do shkohet në
himar si njëri për 20 minuta gjysmore, shkohet sigurisht nga rruga klasike në përmjet bënqës në Tepelen, e këshu me rallë shkohet në Lopës dhe shkohet në Vlorë, do kapim lumin e Vlorës nga Lopësi, dhe do kapim shumë shpejt, 3 vitet e arshme, do kapim dhe Gjirokastër në përmjet Golemit. Pra, shikoni çfarë rrjeti infrastrukturor që kemi krijuar. Kështu që mos zgjatem, ne nuk kemi nevojë të flasim shumë, t'ju mbushim mendjen shumë ju që ne jemi ata që mund ta bëjmë këtë vend, sepse ju jeni dëshmitar të kësaj gjëje. Ne e kemi bërë, Partia Socialiste kemi bërë, Edi Rama e ka bërë këtë vend. Kështu që ajo për çfarë kemi nevojë është që në datën 25 prill mos të humbim asnjë votë për inate të vogla personale që fillojnë ke pragu jonë i shtëpisë dhe mbarojnë po ke pragu jonë i shtëpisë, sepse është një votë për të ardhmen e Shqipërisë, nuk është një votë personale. Është një votë që Partia Socialiste dhe Edi Rama ta vazhdojnë këtë rrugtim që kanë nisur për ta çuar Shqipërinë drejt Evropës. Dhe unë besoj se përveç Partisë Socialiste, nuk ka asnjë forcë tjetër politike që mund ta bëjë këtë gjë. Kandidatët e PD-s në Gjirokastër kanë zhvilluar një takim elektoral me forumin e grave të degës së PD-s në qarkun jugor. Nderuara Zonja, ju falenderoj shumë që jemi sot në këtë takim që do të jetë më shumë bashkëbisedim për problemet që ne kemi me kandidatët për deputet të qarkut të Gjirokastrës. Falënderoj dhe të gjitha ato zonjat të tjera që për pamundësi nuk janë sot këtu me ne, për arsye nga më të ndryshme që ne i dim shumë mirë. Ndihem shumë mirë dhe shumë e nderuar që pavarësisht takimeve që ne kemi pasur, sot jemi me tre kandidatë për deputet, me ekipin më të mirë do të thoshja për që do të përfaqësoj zërin e Gjirokastrës në parlament nesër, të kësaj Gjirokastre që është haruar, mund të themi. Është haruar në mjekësi, është haruar në arsim, është haruar në infrastruktur, është haruar në çdo program që qeveria ka për qytetin dhe qarkun e Gjirokastrës. Kush më shumë se ju? Që kujdesin për fëmijët tuaj, për bashortët. Kush më shumë se vajzat janë këtu? Të cilat aspirojnë për një jetë më të mirë. Për një jetë më të mirë qënë. Më të njëtoze. Për një jetë e cilat të përshtatet pikrisht aspiratës tonë që së bashku me një pjesë nga ju të tjetë kanë qënë të vogla apo kanë ardhë më vonë në të jetë. Kemi aspiruar që në 90-ën e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Pra, është me gjithë mëndë mjaftë e bukur të bashkëbisedojmë sot, kur të gjithë kemi një aspiratë, ndryshimin e madhë, përmbysjen e madhe të këtij regjimi, i cili ka diskriminuar dhe në palcë qytetarët shqiptarë, Gjirokastritët, Dropullin, Libovitët, Nepravishotët, Lungjeriotët, të gjithë, dhe veçanërisht ka diskriminuar dhe diskriminon në mënyrën më të papërgjeshme gratë duke vendosur familjet e tyre në kushtet e vështira jetese, varfërie, papunësie, duke pekuar dhe vajzat të realizojnë aspiratat e tyre të mdhaja për të ardhmen. Ju jeni padyshim, jo thjesht gjysma e popullsisë, po jeni forca e madhe lëvizëse e këtij komuniteti. Sepse atë që bën një grua, atë që influencë që ka ajo në familjen e saj, nuk e ka kusht tjetër. Pra jeni ju absolutisht një nga shpresat tona të mëdhaja të ndryshimit e 25-ës, të dalis nga kjoj kalvar të edhjeqar,
dhe për fillimin e realizimit të aspiratave tona. Pa dyshim dhe mbas 25-ës nuk është dojtë e letë. Sepse ashtu si e ka këta ndisur ky, këtë Shqipëri të duhet punë, por ne së bashku dojtë dalim. Ne bashku dojtë dalim të vendosim ato standarde, ato nivele që ne duhet vendosim. Ne bashku dojtë dalim të realizojmë aspiratën tonë përndimore, europiane, dhe mos dhe këdisim i përsëri diku thellë në lindje. Ju falenderoj shumë që keni ardhur këtu sot. Edhe për mua është pa diskutim një forcë e madhe që ju tregoni me ardhjen këtu. Pse do thoni ju? Sepse shikojmë situatën të gjithë dhe shikojmë se si ju bëhen presionet, pjesë e mire juaj ndoshta janë në punë dhe mund të keni presione nga të gjitha anët. Për të mos u takuar me ne individualisht dhe është më keq kur takoheni në grup. Unë e di që qyteti Gjirokastrës ka tradit, kulturën, tolerancën dhe këte e ka të hershme. Dhe nuk ka arsye pse të mos takohemi, pavarësisht bindjeve të çdo kujt. Unë bisedoj, diskutoj, pasaj vendimarja është e çdo kujt. Përderisa unë përfaqësoj zonjat në listën e Partisë Demokratike bashkë me doktoreshën nga Përmeti, Joanën, ne mendojmë duhet bëjmë një punë shumë të madhe, të gjitha bashkë. Unë edhe ju të gjitha bashkë, ndoshta dy herë më shumë edhe si sa burra. Pse? Sepse ne kemi në dorë aftësinë bindëse ndaj fëmijëve tanë, ndaj të gjithve atyre që na rrethojnë. Për sa kohë duan apo s'duan burrat, ne mbajmë peshën më të madhe në familje, është kështu apo jo? Kandidati ALS-së Mirvete Asqeri ka dalë në një deklaratë për media të duke cituar pretendimet e ngritura nga kryesuesi i ALS-së Vangel Tavo. Le ta ndjekim. Nëpërmjet kësaj deklarate, Lëvizja Socialiste për Integrim kërkon të denoncojë mega skandalin e radhës së ndodhur në Gjirokastër, ku vendet e parkimit të automjeteve pranë repartit zjarfikës janë tjetërsuar duke u kthyer në magazina ushqimore, që si pas informacioneve tona dhe të shpërndahen të banorët e Gjirokastrës në shkëmbim të votës. Lidur me këtë akt që kalon shdo kufi, Lëvizja Socialiste për Integrim disponon foto dhe video, të cilat edhe ju tashme i keni parë, të cilat i andorzuar zyrës ose Beodir, ambasadës amerikane, gjermane, franceze e shumë të tjerave, si edhe është kryer denoncim në portalin Mbrojë Votën, në faqen zyrtare të Presidentit të Republikës. Kjo është rilindja. Ajo rilindje, që nuk është as pak e interesuar për zgjedhjet e lira dhe demokratike, ashtu si që pret edhe Bashkimi Evropian, si kusht për procesin e integrimit, as pak e interesuar në vullnetin e lirë të banorve të qarkut Gjirokastër, por zgjedh t'i fyjë ata me këto skema skandaloze dhe akte kriminale, duke shfrytëzuar varfërin e njerëzve për të ublerë votën me ushqime, atë varfëri të cilin e ka shkaktuar vet ajo. Por i menjëhershëm ka qenë reagimi i kryetarit të Bashkisë së Gjirokastrës Flamur Golemi, i cili është përgjigjur vetëm në respekt të qytetarëve të Gjirokastrës. Golemi i kujton në statusin e tij Tavos shprehjen "Hajduti thërret, kapeni hajdutin". Kryebashkiaku Golemi sqaron përmes fakteve origjinën e ndihmave, por edhe korrespondencën e vazhdueshme që ka pasur me donatorin edhe përgjatë periudhës së pandemisë. Kryetari i Bashkisë së Gjirokastrës Flamur Golemi ka reaguar më njëherë në respekt të qytetarëve për ato që kandidati i LSI-s Vangel Tavo e ka cilësuar si mega skandal. Golemi i kujton në statusin e tij Tavos shprehjen "Hajduti thërret, kapeni hajdutin". Kryebashkiaku Golemi sqaron përmes fakteve origjinën e ndihmave, por edhe korrespondencën e vazhdueshme që ka pasur me donatorin edhe përgjatë periudhës së pandemisë. Që Vangel Tavo ka disa kohë që e ka humbur burqetsin dhe e ka shfrenuar fantazin me skenarët imaginar të blerjes së votave, ky nuk është më lajm. Sidhet kështu sepse e pret humbja e sigurt më 25 prill, kulmi i reagimeve dhe denoncimeve të tij qesharake, me siguri që nuk është sot,
sepse do të ketë të tjera në vijim, duke e ditur që s'ka më asnjë shans për t'i hedhur hisyve njerëzve. Por në respekt të qytetarëve të Gjirokastrës, po shpjegoi këtë mega skandalin Evangel Tavos. Bashkia Gjirokastër ka marrë një donacion me ndihmë ushqimore nga kompania Kelmendi në Gjermani, me përfaqësues zotin Morin Radoniqi, të cilin gjej sërish rastin ta falenderoj që njësoj si vjet gjatë pandemis në është gjendur pranë për familjet në nevoj. Ndihmat ushqimore kanë ardhur në Gjirokastër disa ditë më parë, konform gjithë procedurave përkatëse dhe janë vendosur përkohësisht në ambientet e drejtorisë së shërbimit zjarfikës. Nga e njëta kompani, ne kemi marrë ndihma për familjet në nevoj dhe një vit më parë gjatë karantinës. Është një donacion bujar që ne e vlerësojmë shumë dhe e mirëpresim, sepse çdo kontribut për familjet nevoj është i rëndësishëm. Lidhja e këtyre ndihmave me zgjedhjet është imagjinat Evangel Tavos. Për ne është proces rutinë që e kemi bërë vjet gjatë karantinës dhe do të vazhdojmë ta bëjmë sa herë të kemi mundësi për të ndihmuar njerëzit në nevoj. Është e thjeshtë. Tavo, që akuzon për gjëra të tilla, i ka bërë vetë këto marifete dhe Gjirokastra e di mirë gjithçka. Për të shkuar transparencës deri në fund, po publikoi edhe korrespondencën me kompaninë Kelmendi, dokumentacionin shoqërues të ndihmave, magazinimin e tyre dhe një takim falënderues që un pata me përfaqësuesin e kompanisë. Vangel Tavo flet për mega skandal, njësoj si të thuash, hajduti thret, kapeni hajdutin. Në Gjirokastër është prezantuar një tjetër projekt nga ITREG, ku në fokus është zhvillimi i një sistemi të përbashkët inovativ digital për menaxhimin, mbrojtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore. Në Gjirokastër është prezantuar një tjetër projekt nga ITREG. Në fokus është zhvillimi i një sistemi të përbashkët inovativ digital për menaxhimin, mbrojtjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore. Projekti vjen si një nevojë për të shfrytëzuar potencialet kulturore të zonës në shërbim të zhvillimit të turizmit. Mirela Koçi dhe Nikola Pulla japin detajet e projektit. Prish që të bëhet një inventarizim ki godinave tradicionale të klasifikuara këto publike, private, historike, fetare, pra në disa nën grupe, në mënyrë të tillë që të shohim gjendje reale të tyre. Domethënë për të vlerësuar patologjitë që kanë, për të vlerësuar originalitetin apo jo originalitetin e tyre, në mënyrë të tillë që përmes softit, një soft i hartuar nga Universiteti i Atinës, ne të mund të realizojmë, të kemi të digitalizuar të gjitha nevoja dhe kërkesat për restaurim. Sigurisht që informacioni i grumbulluar është realizuar për 80 godina, kryesisht në zonën e Gjirokastrës vjetër, por edhe të shtrirë jashtë saj, janë godina të tipologjive që unë përmenda pak më sipër, të cilat janë kategorizuar në 5 kategori, në kategorinë ku kemi godina në gjendje perfekte, kategorinë B që kanë patologji të lehta, C-ja është ajo që ka, le të themi, në nivel mesatar, dhe D-ja dhe E-ja janë kategorie godinave që janë në gjendje të rëndë, pra që duhet ndërhyrje emergjente. Është 46% e këtyre godinave, pra që nuk është një shifër indiferente, por sigurisht që duke patur këtë studim që është realizuar me ekspertët e fushës nga qyteti Gjirokastrës, por edhe nga Instituti i Monumenteve të Kulturës, ne kemi arritur tani në fazën që po bëjmë prioritizimin. Është një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian, është implementuar aktualisht në partneritet me Bashkinë Samosit, me Bashkinë Korfuzit, me Bashkinë e Ohrit, edhe kemi të partner nga Afina dhe nga Universiteti Qipros, që është edhe partneri lider. Qëllimi kryesor i këtij projekti është që të nxitet zhvillimi i trashëgimisë kulturore në këto zona që po flasim, edhe këto trashëgimi, kjo trashëgimi kulturore, të përdoret në shërbim të turizmit. Projekti ITREG Hermes është bashkëfinansuar nga Bashkimi Evropian dhe fondet kombëtare të vendeve pjesëmarrëse në kuadër të programit të bashkëpunimit ITREG Ballkan Mesdhe. Kontenierët e mbetjeve, madje edhe të rinj, të cilët u shpërndanë në të gjithë territorin e Bashkisë së Gjirokastrës, nuk e kanë ndryshuar situatën e depozitimit të mbetjeve. Edhe pse në të gjitha lagjet koshat gjenden në vendet e përcaktuara, sërish disa banorë të papërgjegjshëm i depozitojnë ato aty ku mundin.
Kontenerët e mbetjeve, madje dhe të rinj, të cilët u shpërndanë në të gjithë territorin e bashkisë së Gjirokastrës, nuk e kanë ndryshuar situatën e depozitimit të mbetjeve. Të papërgjegjshëm disa banor në lagjen Mana i hedhin ato në çdo vend, edhe pse në të gjithë gjatësinë e rrugëve të kësaj lagje gjenden në vendet e përcaktuara koshat, konstatimi bërë nga kamera Alpo Televizion. Do jemi në lagjen Manaj, ku sipas një konstatimi të bërë nga televizioni jon, kontenerët për depozitimin e plerave ndodhet, por një pjesë e qytetarëve i flakin ato në Perua. Apelli nga televizioni jon shkon për këta qytetar për mbajtjen e mjedisit të pastër. Por edhe kjo banore e zonës pohon të njëjtën gjë. Koshat her pas here rrin bosh, ndërsa mbeturinat fluturojnë në përrua apo edhe rrugë. Këtej në rrugë i hedhin rrugëve, jo ti hedhin në kazane, pse ti hedhin në kashuja? Është krim ti hedhin ja ku e kanë kazane, as 1 metër nuk e kanë. Pse ti flasin në është këtu, nuk është të veja ja ku e ka kazani. Pastrimi i koshave bëhet çdo ditë nga makina e agjencisë shërbimeve publike, jo vetëm në këtë lagje, por në gjitha lagjet e tjera të qytetit. Shpesher, ne kemi pasqyruar pamjet të tmerrshme të prenjve të cilët vetëm 2 ditë pas pastrimit nga punonjësit e shërbimit komunal janë të mbushur sërish nga duar vrastare. Apelet kanë qenë të vazhdueshme për mbajtjen pastër të ambienteve, por duket se vetmja zgjidhje mbetet marrja e masave administrative për gjithë ndotësit. U mbyll faza e parë e kampionatit të kategorisë së tretë në futboll. Akademia e futbollit luftëtar imposhti me rezultatin 4-0 Spartakun. U mbyll faza e pare e kampionatit të kategorisë së tretë në futboll, ku për herë të parë në histori merr pjesë një ekip që përfaqëson Gjirokastrën pas shkrirjes së luftëtarit. Akademia e futbollit luftëtar imposhti me rezultatin 4-0 Spartakun. Kapiteni Eldar Batha shënoi 2 gola me goditje nga jashtë zone, ndërsa fitoren e plotësuan Steven Puci dhe Renato Stroka që realizuan nga një secili. Qendesh e fundit e fazës parë. Ndeshëm i ta mbyllim në vënd të parë, si që edhe janë e pretendimet tona. Djemë të kanë lozur me detyra, kanë lozur me dëshirë për fitore dhe realizuam fitore në radhës. Si ishtë për ju që të ta mbyllim fazën e parë në vendin e parë? Ishte detyrimi jon, ishte objektivi jon dhe është realiteti. Po për objektivat e ardhshëm, a jeni optimist? Në qoftë se grupi vazhdon me këtë dëshirë, se ne gjithmonë jemi në varësi të grupit, në qoftë se vazhdon me këtë dëshirë grupi dhe me këtë seriozitet, besoj se brenda pak viteve besoj se do kemi rezultatet e duhura. Ekipi i bluzinjve pas 5 javësh kampionat që po zhvillohet me sistem grumbullimi në Kamëz, kryeson renditjen me pikë të barabarta me Murlanin, një klub debutues në këtë kategori që përfaqëson zonën e Vaut të Dejës. Gjirokastritët e drejtuar nga ish portieri Dritan Kristidi kanë një golavarazh më të mirë se Morlani. Të paktën 5 persona kanë vdekur duke përfshirë 2 fëmijë në ato që policia në New York, në Karolinën e Jugut, e quajti një rast të shtënave masive të kryer nga ish lojtari i Ligës Kombëtare të Futbollit. 4 nga viktimat e të shtënave të smërkurës erdhën nga ajo që autoritetet e përshkruan si një familje shumë të shquar dhe shumë të njohur në komunitetin Rock Hill. Robert Leslie, një mjek 70 vjeçar, gruaja e tij Barbara, 69 vjeç dhe dy nipër prit 9 vjeç dhe 5 vjeç, viktima e 5 James Lay, 38 vjeç nga Gastonia, Karolina e po punonte në shtëpi në kohën e të shtënave. Zyra e sherifit të qarkut New York konfirmoi në një njoftim për shtyp për The Washington Post se personi armatosur ishte Philip Adams, një ish lojtari i cili vrau veten pas kërkimit disa orë nga policia. Hetuesi i qarkut të New York tha se Adams, 32 vjeç, vdiq nga një plagë shkaktuar me armë zjarri. Adams është nga Rock Hill. Ai u gjeti i vdekur brenda shtëpisë së babait të tij pas një mosmarrveshje me policinë. Babai i Adams, Alonso, tha se djali i tij kishte qenë një fëmijë i mirë dhe se futbolli e çoroditja atë.
Vulkani Last of Fire ka shpërthyer ditën e djeshme në Karajibe. BBC bërë me dije se mijëra njerëz u evakuan nga shtëpitë e tyre në ishullin Karajibe të Shën Vincentit pas shpërthimit vulkanik, i cili mbuloi ishullin me tym dhe hir. Last of Fire, i cili ka qenë i fjetur për dekada, filloi të tregojë për herë të parë aktivitetin vulkanik në dhjetor, i cili u rrit këtë javë. Në dhjetor filloi të lëshonte avull dhe tym dhe të bënte zhurma të gjumuara. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.